Ja, so good. Meine Damen und Herren, eine Runde von Ihnen weiter bis in das Gehirn bei Bus Life Center. Andere Uhren sind, danke schon, Kapitän. Kapitän ready for the departure. Emër e ti, Schneider, që 42 vjetë Idrizi që vazit roplan, për herë të por më dodhin Prishtin, më mi sëra në mëtër. Jasë që ju në nënën e blu i disë, si kur pu blatë ka stokët, që ka ishim frrrr, po që jem gjallë. Që me i moti? Apo nismi?